Një ditë pas konsumimit pa kandidatë të raundit të parë për zgjedhjen e presidentit të Republikës, Xhezair Zaganjori, njeriu i përzgjedhur nga majoranca për këtë post, saktëson se do të vazhdojë të qëndrojë në garë, të paktën në 3 raundet e para. Veçandar gjykatës kushtetuese Zaganjori deklaron se pavarësisht kundërshtimit nga ana e opozitës të figurës së tij deri tani, ai shpreson të votohet me konsensus. Pres tani që të miratohen. Do të vazhdoni të jeni kandidat. Po, normalisht po. Në më thënë, do të vazhdoj, pakten e këto 3 raundet e para, pas taj të shohim. A keni folur me në një nga opozita këto dy? Jo, absolutisht. Nuk kam folur, s'kam pasur në një kontrakt, jo. Ju synoni t'jeni vetëm kandidat konsensual, apo edhe në raundin? Unë synoj t'jemi kandidat konsensual. Do t'ishte mirë për mua personalisht, por në rrallë parë për vendin, do t'ishte mirë. Po nga majoranca keni marrë garanci që mund t'jeni edhe në raundin e 4? Nuk është tem që është biseduar dhe personalisht nuk do të më pëlqente, shumë me gjitha të këte janë qështje që i përkasin perspektives. Si pas Zaganjorit edhe nuk është vendosur nësa i do të vazhdoj të jetë emri preferuar i majorancës edhe në raundin e 4, atëherë kur duen vetëm 71 vota për të zgjedhur kreun e shtetit. Një ditë më parë, opozita e refuzoi emrin e Xhezair Zaganjorit si një kandidat për postin e presidentit dhe majoranca vendosi të mos e propozoj zyrtarisht atë, duke konsumuar një raund votimi pa kandidat.